Përse duhet të ecni më shpesh zbathur, zbuloni arsyen. Shumë njerëz janë mësuar të ecin zbathur në ambiente të mbyllura edhe në dimër. Shkencëtarët pra japin arsye për ta bërë këtë edhe më shumë, pasi siç duket ka përfitime të ndryshme shëndetësore. Studiuesit nga kolegji Taka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës theksojnë se roli muskujve të shputës është mjaft i nënvlerësuar. Por vendimtar sa i përket ekuilibrit, qëndrimit korrekt dhe parandalimit të lëndimeve dhe rënjeve. Nga muskujt më të vegjël tek muskujt më të mëdhenj përgjatë gjithë gjatësisë së këmbës, të gjithë i dërgojnë trurit mesazhe për kushtet e mjedisit. Kur këto mesazhe nuk përfundohen me sukses, ndodhin lëndime sepse një grup tjetër muskujsh po përpiqen të kompensojnë mungesën e komunikimit. Këpucët shpesh janë përgjegjëse për rezultate të tilla, si kur ecim, kur vrapojmë, kërcejmë e të tjerë. Muskujt e ekstremiteteve të poshtme thithin forcën e goditjes së gjithë trupit. Nëse muskujt e ekstremiteteve të poshtme nuk dërgojnë informacionin e nevojshëm në tru, muskujt kryesor do të duhet të kompensojnë të mangësi. Kështu, Mikoin dhe kolegët e ti rekomandojnë që të ecim më shpesh zbathur, në mënyrë që të praktikojmë më shumë ndërveprimin e trupit ton me mjedisin. Sa më shumë të ecim zbathur, aq më mirë është, ka thënë profesori.